Majoranca në mbledhjen e konferencës së kryetarëve refuzoi përsëri kërkesën e opozitës për ngritjen e një komisioni hetimor mbi zbatueshmërinë e ligjit për investimet strategjike. Këtë vendim kreu i grupit parlamentar të PD, Enke Lejda Libeaj, e ka cilësuar antikushtetues dhe deklaroi se pasaj fshihet një skem korruptive. Që gjuha të jetë e tillë që për askënd të mund të krijoj ide të gabuara se është një keq përdorim i instrumentit që opozita ka. Komisionet hetimore të mund të shëndrohet në 6 rigash, jo. Ne kemi kërkuar që të gjitha praktikat e investimeve strategjike, dhe bazë të ati ligji, të miratuar nga ky kuvend, të hetohen me iden për të parë, a është zbatuar apo jo mirë ky ligj. Ishte Taulant Balla nga socialistët që shpjegoi pse PS refuzoi kërkesën e PD-s për ngritjen e komisionit. Ka probleme të qasjes kushtetuese, kërkesa nuk ka një mbështetje në vendimarrjet e gjykatës kushtetuese. Në kërkesë mungojnë indicjet, justifikojnë ngritjen e një kërkese të tillë. Paralelisht nga Selia, Blua Gronsheja i deklaroi se përfitimi i statusit investor strategjik nga bashkëshorti i ministrës së jashtme Olta Gjatshka e bën atë të jetë në papajtueshmëri me mandatin e deputetes. Ne këtu po flasim me fakte, po mbledhin firmat për të hequr mandatin. Zonja Gjatshka, sepse ka shkelur kushtetutën. Kjo është merresh. Ky veprim duket se ka futur në gar grupimin e Alibeajt në PD, i cili depozitoi menjëherë në kuvend një mocion për heqjen e mandatit të Gjatshkës. Ndërsa krye demokrati Sali Berisha gjatë në konferencën e Seli, deklaroi se nuk ka asgjë kundër Komisionit Hetimor për Investimet Strategjike, por theksoi se nëse përdoret për të fshehur afera korruptive, PD do të reagojë fuqishëm.